Në Pokradec ka nisur puna për ditës së hënë për rehabilitimin e lumit të qytetit, ku për shumë kohësh nuk ishte vënë dorë nga ana e institucionit përkatës për ta mirë mbajtur këtë lum. Gjatë monitorimit që kemi kryer, kemi parë se firma e pastrimit është ajo që po ndërmerret me pastrimin e lumit, nga inertet apo edhe nga mbetjet ku qytetarët nuk e shmangin hedhjen e mbeturinave pasi përfitonin nga mospastrimi apo edhe mbushja me bare këtij lumi. Tashmë punëtorët e firmës pastrimit kanë nisur punë me pastrimin jo vetëm për heqjen e inertave dhe mbeturinave, të cilat këto të fundit ishin të pranishme çdo ditë, por edhe për të pasur një rrjedhshmëri të këtij lumi me qëllim që ujërat mos flenë dhe të krijojnë erat pakëndshme. Pasi tani jemi në sezonin e verës, aty ku edhe temperatura duhet të kenë një rritje të ndjeshme. Problem ka qenë jo vetëm për ata që kanë shtëpi pranë, por edhe për të gjitha bizneset që tregtojnë përgjatë këtij lumi, pasi çdo ditë përballeshin me situata të pakëndshme. Qytetarët shprehin se tashmë institucioni përkatës po bën një punë të cilën duhet ta kishin bërë më herët, pasi ajo që të gjithë duam është higjiena për të patur një qytet sa më të pastër. Ju jeni banorë në këtë lagje? Po. Sa kohësh nuk ishte pastruar ky lum? Vite. Sot çfarë mendimi keni për këtë punë? Na bëhet qefi për pastërtinë, shumë pastërti e madhe është, edhe erë mbante edhe pa pastërti kishte. Po nga ana e qytetarëve, duhet të mirëmbahet ky lum? Si duhet të mbahet? Të mbahet, mos edhin plera, si do mos këta të lejtë edhin plera. Ky lum ndodhet më shumë nga inertit apo nga hedhjet e mbeturinave të njerëzve? Po, kush i hedh mbeturinat? Njerëzit.